Pavarësisht temperaturave të larta, demokratët dolën sërish në protest para Bashkisë së Tiranës, me kërkesën e qartë largimin e Rion Veliajt. Këtë herë, në duar nuk mbani flamujt e Partisë Demokratike, por çadra për të mbrojtur nga dielli me një mesazh për lirimin e Sali Berishës. Antari kryesisë së Partisë Demokratike, Belind Kılıçi, pohoi se kreu i SPAK, Altini Dumani, është bërë njësh me Partinë Socialiste. Sipas tij, Dumani të hënë në kuvend mbrojtje Partisë Socialiste dhe treguan se janë aleancë. Mbrojtje, nënshtrim, më të shpifur se sa ka bërë Altin Dumani ditën e hënë në seancë parlamentare për 4 orë, duke më zënë asnjë përgjigje për vjedhjet e kësaj qeverie, për korrupsionin galopant në Bashkinë Tiranë, për vjedhjet e Erjon Veliajt dhe Edi Ramës, nuk kemi parë kurrë, nuk keni parë kurrë një prokuror të duartrokitet nga mazhuranca. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që janë aleancë të hapur me njëri tjetrin. Kılıçi deklaroi se denoncimet për aferat korruptive do të vijojnë dhe kërkesa ndaj SPAK për informacion nuk do të ndalen. Do të fillojmë serinë e denoncimeve para syrave të organizatës partnere të Partisë Socialiste SPAK-ut për të gjitha aferat e kësaj qeverie. Protesta e 16 para Bashkisë së Tiranës ishte më e qetë, ku munguan hedhjet e molotovëve, djegja e gomave dhe përplasja me forcat e rendit.